Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Regjizori i formatit Big Brother, Eduard Krisha, ka qenë i ftuar së fundmi në një intervistë në Top Arena. Normalisht që kurioziteti për sezonin e dytë të Big Brother VIP është i madh, ndaj Eduardi nuk ishte si të shpëtonte pyetjeve rreth programit. Regjizori u shpreh se pas suksesit dhe impaktit të madh që pati sezoni i parë tek njerëzit, tashmë i gjithë stafi i tyre ka një detyrë akoma më të vështirë për të mos shkënjyer audiencën dhe për të mbajtur ritmin e suksesit krahasuar me sezonin e parë. Sipas tij, konkurrentët e këtij viti janë shumë të mirë se të parët, madje i bëri një ftesë publike edhe Alesja Bamit. Eduardi u drejtua moderatores duke i thënë se po pretende një përgjigje për ftesën që i është bërë për Big Brother VIP, mirëpo duket se Alesja nuk është fort dakord me këtë gjë. Kujtojmë se pak kohë më parë, edhe Arbana Usmani u shpreh se këtë vit konkurrentët janë akoma më të njohur dhe me karriera më të gjata televizive, pasi duke parë suksesin e madh të programit sezonin e shkuar, këtë herë ata janë ofruar vetë për të qenë pjesë e formatit.